Për procedurë, zonja kryetare, në fakt, ndjej keqardhje për kolegët deputetet Partisë Socialiste dhe aq më shumë për 80% qeveri Zotit Rama dhe për ju që drejtoni këtë kuvënd si gra që jeni. Përdorimin në mënyrën më të tmerrshme nga burrat e degraduar politikisht, se moralisht dhe familjarisht nuk është problemi ynë, është problemi grave tyre në përshpia, por politikisht dhe të gënjesh kaq hapur, dhe më vjen shumë keq që Anila ka marrë përsi për një deklaratë të tjilë. Të paktën, jo vetëm ne këtu në parlament, po gjithë shqiptarët janë konshient që Berisha shquhet për gentiles ndaj femrave. Vetëm një ka këtu, po s'ka problemi ju se Edi Rama i konsideron burrat e partisë për gra, ndërsa gratë e partisë i konsideron për burra. Kështu që ajo, zonja Nikola, ju lutem shumë mos u përdorni në mënyrën kaq primitive. A i zotria shquhet për dhunë verbale, morale, fizike, ndaj grave, ky kryeministër, i cili nuk është gjë tjetër, vetëm një ushtar i krimit organizuar, mendoj që të rriqeni atë gjë, është shumë e turshme, mos bëni më gafa të tjera, siç kemi bërë me përjashtimet e deputetëve të tjerë, zbatoni rregulloren e parlamentit, se po të jetë puna ashtu, zonjë, më ke heqë dyert të drejtën e fjalës, pa më thirrur asnjëherë emrin në sallë. Kam dash të flas dhe nuk më ke dhënë të drejtën e fjalës, pavarësisht se të ka qenë bllokuara foltorja, do flisja nga vendi. Prandaj ju lutem shumë zbatoni rregulloren në kuvendit. Unë e di që jeni nën presion të madh, nuk kemi ç'i bëjmë me Konigallit, me Konigallit do vazhdoj deri në fund, do t'i dali 225 që a 5 milion, që a 8 milion, që a 100 milion, që a koncensionet, pusët e naftës, ta u lartë i dami ani, të gjitha ty do dali. Por, të zbatojmë regullin këtu në parlament, të ecim në mënyrën si që është për të ecur, a i zotria dim që zvjesë është gëtë vjaks për këtë punë, është njëshi për të mbush brekët, më fani që po flasë me këtë gju, më përjashtoni për tjetë, por, mos u bëni dhe ju jashtë qitja e ti, sepse me thënë drejtën këtë vënd e ka shkataruar. Të ludem me këtë loj etike, i bure ka pak gjithë fjalimin tënë.